Do jenë këtu të gjithë. Edhe motra jote dhe gjithë, të gjithë, të gjithë. Në Tiranë, për kokë tënde, ore, ja ku ta them për Zot. Ja ku ta them që do jenë të gjithë. Babi vetëm nëna s'do jetë. Unë të besoj se do jetë dhe daja im. A do ta shikosh? Ja, pas. Pas, me sa të dush. Me sa të dush. Me, për hajde, që do thosh ti? Fol. Jo, ti. Që do jetë babi, mami im, daja, gjithë. Çfarë të dush ti? Edhe babi, mami jot, motra, gjithë. Po. Që dush ti? Jo, më thuj ti. Që dush e? Ti, ti. Do kapësh bast apo jo? Po, e kapa bastin, e ka jo. Atëherë. Çfarë do? Jo, unë s'e di, ti. Ti ka bast ti. 1 milion lek. Çfarë do ti, se ku ti unë? 1 milion ku të të gjej unë? Do i gjesh. 2 milion. Për milioner. Për bëja? Që... O, Kat, qa basti ka me ne? Do paguj drekën, normalisht do paguj unë drekën. Jo, jo. Nuk e di, i kënë thonë. Qa bën ajo aty? A do, po kapësh bast apo jo? Qa basti? Që të dush? Mendo. Qa basti të kapi më dhe këtë? Po sa se... Nga të të bëhet stomaku. Po, Ëmbëlsira të bën sop. Më të marrësh... Është me shampanjë kjo, e kam shefur. Marrësh replay më mirë. Është me shampanjë. Qa basti na sugjeron? Po. Të se mund të ka ti bast. Që këtë javë do vinë mami, babi, motra e Katerinës, mami, babi, im edhe do jetë edhe daja im. Bast. Do jetë kushëriri. Po e fiton ti, ka ti të të bli telefon. Po e fitovi. Ja bleva celularin se jo. Tjetër më të mirë. A? Janë shtrenjtë ata me zemra? Jo, Bolle shiko, kishte kjo 200. Shiko, në qofë se e fitoj unë Po bashkë... s'kam celular unë, do bëjmë atë tëndin, a? Jo, prit, Ti i blen telefon të ri dhe atë jep vetin. Jo, jo, prit, prit, do kapësh bast. 2 vite vajti celularim, 3 vite po thujse. Unë e kam blerë në qendër me tregtare. atë, Unë e kam marrë në muslim shyrë. Jo, e kam blerë në qendër tregtare. Shiko, çfarë bast do kapim. Ndej nga. Në qofë se fitoj unë, E? Të jap. do më bësh patentën. Po ti, ja për patent ti. Ja. Ja, ta bëj patentën. Më bëj patentën, në qofë se e fiton ti ta blej celularin. Ajde. A? Po. E i gjinë, A? E gjashtë e gjajtë. Po, në qofë se këtë të shtunë vinë njerëzit e mi, motra, mami, babi, edhe njerëzit e Lupçës, mami, babi, daja e Lupçës, edhe vllai normalisht, atëherë unë do t'i blej telefon Lupçës. Në qofë se nuk vinë, Lupçe do ma paguaj patentën mua. Kur je në lidhje, ka shoqëri e tjetrin tjetrin. E më nëse le shoqërinë? Sepse nuk e dihet jetës asnjëherë, më burr. E ke gru dhe kur vjen puna sot je nesër si je. Ajo më të dashur, kupton? E tani çfarë zgjedh ti? Zgjedh shoqërinë apo të dashurën? Sigurisht që shoqërinë. Shoqërisht të dyja. Po të dyja, po të dyja kanë venin e vet, më. Po. Të dyja kanë venin e vet, sepse në qoftë se ti Shoqëria, pastaj vjen personi që mund të kem të dashur. Sepse në qoftë se ti, do me thonë, sepse në qoftë se ti konsidero, do me thonë, një lidhje vetëm me Për shembull, ti nuk mund t'i bësh të dyja? Nuk i bën ato të dyja, jo, të dyja nuk i bën kurrë. Nuk më kuptoj. O Lupi, në qoftë se e konsideron do me thonë lidhjen, o Lupi, vetëm dy veta nuk ka lidhje vetëm dy Jo, veta, sepse po, konsumohesh. Nuk më kuptova. Sepse pa shoqëri është e Të konsumo përpara se, o fjorë, si, ashtu e se. Ajo po. Ajo që tho ky është e drejtë. Ja të ta sqaroj, ja të ta sqaroj. Në momentin që siç e tha ky, merr shokun telefon 2 në 3 të mëngjesit, ka një të dashur, kupton? Edhe në moment që i thot Me thonë, o fjorë, me thonë ai dil se më duhesh, Po ti them jo unë nuk dy, e po kam shkuar, edhe me shmime pas, Po të grade e Do lesh. shkoj të shoqëri. Po jo, se ke dhe nga ato që ndalojnë, thënë s'ke për ti. Po s'ka shumë. Ja, kjo thonë, jo, edhe Unë e para kam qenë që kam ndaluar, unë e para kam qenë, jo. Edhe nuk në këtë rast, Mendoj se është më e qartë kjo kështu që çdo ka dashuri, do me thënë për shoqërinë, ka dashuri për partneren dhe është edhe të ndajnë dashurit, është janë prindrit, vetëm prindrit janë do me thënë të pazëvendësueshëm. Okej, o kur ka thënë të shoqëria do dalë. Unë për veten time, Ah, kam do të menduar, dalë, kam se- menduar për gjërat dhe kam Unë për thënë, veten time, shoqëria çfarë do pastaj lloj vjen gjoje që lidhja. të marrin Se lidhjen telefon sot për e kam njerëz nesër që nuk e mu kam. kam bo do me thonë Shoqëria është ajo që ta kesh në jetën. Edhe po nga mos dile dhe i Në rast them, të parë mbaroj ta kesh këtu bashkë. lidhjen, ta Unë kesh zgjedh lidhjen, këtë. edhe kur flet në atë të lidhjes, Do të kesh pak norma. Një njeri domethënë që nuk ka sekrete me veten e vet. Se ti s'do që nuk ka sekrete me veten e vet. E dua si më. Çfarë është ajo më? Po çfarë je duke thënë më lupi? Ti e kuptove çfarë jam duke të të thënë unë? Çfarë Po pra, çfarë ti the mendova? lidhjen e kam sot nesër s'e kam. Po. Po shoqërinë kam gjithmonë. Shoqëria gjithmonë. Po pra, Po pra, po. Po këtë këtë që të them unë, kur të shkosh të marrësh një lidhje, jo, më pëlqeu kjo, kjo, se po e marr po. Po jo, nuk po them ashtu, unë po them, unë, Merre jo, një lupi, jo, lidhje, se e keq kuptova atë që desha të thoja. Varet nga konsiderata që ke për lidhje, se Unë shoqëria di vërtet çfarë mund të konsiderata dua ke. e Në mund momentin që ti të e të ke rri e ta shoqërinë, respektoj Po, Lupi, e shumë ka gjëra. shoqëri e shoqëri, Por, sepse- Sot je nesër sepse- s'je. Për mua shoqëria ka ka dashuri të veçantë. Siç është dashuria për partnerin, siç është dashuria për familjen, edhe shoqëria ka dashurinë e vet. Sepse unë për vete kam pas gjithmonë pranë. Për çdo lloj problemi që kam pas, nuk është është vërtetu. Jemi vërtetu për njëri tjetrit. Edhe ajo është tip lidhje dhe ndjenja, shumë e fuqishme dhe shumë e bukur, që nuk mundesh edhe të rrish pa atë. Normalisht i përgjigjesh aq sa ke mundësi, ndonjëherë edhe ti i tejkalon normat, jep edhe më shumë. Ka shoqëri, Ka shoqëri e shoqëri, sepse do me thonë, qofse unë njoh bjellavi 500 veta, unë s'do çojmë për 500 veta nga gjumi e t'iki dhe t'i dal llafit saj, a kupton? Unë do çohem Për 2-3 veta që ty të kanë për bërë. 10 veta. Ata që kanë bërë për dy. Për 10 veta më, Ata edhe që ai kanë që bërë s'ka veta. bo, edhe ai që ka bo vetëm një herë, a kupton? Për 10 veta çohem, jo për Ata që- 500. Po pra, edhe kjo është konsiderata, domethënë që i thotë se shko se Po, unë këtu e kam. kurse Fiori tha, unë Nuk shpreh do zgjidhja gabim, më përpara shoqërinë se sa lidhjen. Unë di ti, ti, ti kem të ndara gjërat, prioritet. Unë tani jam gra e martuar, edhe normalisht që unë e dua edhe shoqërinë, jam martuar me një burrë që di edhe se qa është shoqëria edhe se qa është lidhja. Kemi të dy eksperiencë edhe Domethënë, nuk mund të jesh edhe gjithkohës vetëm kështu në lidhje, sepse ajo deri diku të mbyt. Sepse lidhjen sot e kam nesër s'e kam. Për të pasur një lidhje në radhë të parë do ta njohësh atë, ta kesh shok e pastaj ta kesh dashur. Se ndryshe nuk e bën dot atë rregull. Pa jo, pra, Po lupi, po qa po të them pra lupi Do unë? ta mësosh Si që e tha thosh. ky, si që tha ky që edhe unë tha në momentin që kjo, domethënë më merr dikush që e ka shumë të ngushtë, dhe unë i them jo s'ke për ti, ke kap shumë, normalisht që do i iki. kishe edhe ti E edhe ka ai. shok të ngushtë, po po të ngushtë, të të ngushtat pra po them edhe unë, të dy shoqet e mia, se të tjerë s'po s'po i llogaris edhe Mundësisht s'ku thot i ky, tham hajde edhe ti si me i mua. vet. 10 vjeç edhe kam tentuar domethënë që ta krijoj atë besimin e shoqërisë, të krijoj një shoqëri domethënë që do ketë besim te mua edhe unë te asaj, po asnjëherë jam zhgënjyer, kam dalë shumë e zhgënjyer, më kupton? Edhe s'është se jam shumë te shoqëria. Nuk më intereson fare shoqëria, okej hallet e shoqërisë, në qoftë se është diçka për të zgjedhur ose diçka që mund ta ndihmoj, shkoj e ndihmoj, zgjidh një problem, okej, por s'mund ta le në ballë të dashurën tim përpara shoqërisë.